Komisioni Europian po merr masa për të frenuar praktikën e shitjes së pasaportave për të huaj të pasur. Vanuatu ka dhënë shqetësim investitorëve të pasur duke përfshirë të dyshuarit e kërkuar nga Interpol. Komisioni Europian propozoi të mërkurën pe zullimin e udhëtimit pa viza midis blokut dhe kombit të bashkësorit jugor. Masa synon të frenoj praktikën e ofrimit të pasaportave të arta. Në Vanuatu, të huajt mund të marrin në shtetësin dhe një pasaport në këmbim të një investimi minimal prej 130.000 dolarësh në vend. Kjo nga ana tjetër, u jep atyre akses më të lehtë në kombet e tjera, duke përfshirë 27 vendet e BE-s. Nëse propozimi i komisionit miratohet, ai do t'i jap fund udhëtimit pa viza për këto që ka marrë në shtetësin e Vanuatu që nga viti 2015. Në propozim, ekzekutivi BE-s zvuri në dukje natyrën njerëzakonisht të rrezikshme të skemës, duke argumentuar se ajo pranonte në thelb të gjithë aplikantët pa shqyrtim të mjaftueshëm, pavarësisht se disa shfaqje në bazat e të dhënave të Interpolit. Komisioni tha se po monitoronte vendet me akses pa viza në BE, të cilat funksionojnë efektivisht ose po planifikojnë të krijojnë skema të shtetësisë investitorëve, duke përfshirë ishujt e Karajibeve dhe Paqësorit dhe shtetet e Europës Lindore, Malin e Zi, Shqipërinë dhe Moldavinë.